Edhe qimen e ka kështu si shumë të butë. Si lëkurë deveje. Si lëkurë deveje. A, tani, unë qumësht nuk gjeta këtu në mëngjes. E po mirë, po se duhet ta mjelim vetë, prandaj. Po pra, unë atë, i më lëpiu, nuk më kafshoi. Këtë vit Qumështin duhet ta mjelim vetë. Dhe nuk është se... Aq, sa të jetë, aq. Nuk është se kështu kishte edhe nuk zyrte, sepse unë di të mjel edhe nuk... Po ku është ai i lodhuri tjetër, më? Ku është ai? I thashë, hajde më përgatit gomarin se do dal për xhiro. Po, shkoj e lidhi. Thonë që është kafshë e zgjuar dhe pse... Po ty do të pres unë. Të lutem, se më është tharë goja për një kafe. Për një, për një pikë ujë. Jam lodhur. Hajde. Këtë qumështin ta çoj atje, po, apo nuk është nevoja? Apo ta lë këtu? Çoje. Okej. Dhe... Çoje. Çoje. Prit. Po. Se iku. Oh. Hajde. Edhe me terezi e dua, të lutem. Po, po. Po ti pse je ashtu ti? Dale, dale, të lutem. Nxirje, nxirje. Për një sekundë, se ti nuk je, duhet të mbash të pelerinën. Ha, ha! Bjere, bjere pelerinën, pelerinën. Shko si vjen e di tani ku do të vej. Si ta lidh këtë? Po, po. Xhelozi, xhelozi. Ua. Por mirë, veza. Erdhi veza e perandorit? Ja po e merr direkt. Të lutem. Jo, jo te bari te, te rrugët, te rrugët. Te rrugët se na ngatërron me këto llampat. Po një sekundë se do të ushqimi tani. Ja, aty e ke. Blerina, Blerina, erdhi perandori. E ke ushqimin gati aty? Një sekundë perandor se erdhi. Një sekundë. Vini, qashtu bre vini, qashtu nxerret prajmi. Hajde. Ujin do ta mbash ti, ujë edhe picetën, edhe picetën. E ka i bërë qa qa, shpëtoni ju këtu, për bëni fest. Shpëtoni tani, shpëtoj dhe unë lëkurën. Shpëtoj lëkurën pra. T'japim edhe... Jo! Jeta, aha. Po nuk, nuk i jep më kjo, këti jep... Biftek i jep. Në rregull? Mund të bashkojmë edhe unë grupit tënd? Jo, unë s'pranoj, unë e dalë nëse i në vini. Mm. Unë po i bëj të gjitha shërbimet. Ato vajzat e kuzhinës kanë punuar shumë mirë. Po. Mm. Blerina të agaj. Eh. Agalleshat. A mua ti si fjete? Mirë the. Unë po bëj, po bëj punën. Po në punën, po në bëj një xhiro ja ta mbaroj këtë. Shumë mirë. Po edhe mund t'i japësh se unë i jap. Këtë mbaje për gomarin ke xhepi. E japim prap. Këtë edhe mbaje për gomarin. Shiu i verës, shiu i ftohtë. Mund të vazhdojmë. Po. Ecim. Hmm. Hajde Luti, Luti, hajde. Hajde Luti. Hajde se kemi këtu. Luti, hajde. Te rrugica të lutem, te rrugica. Hajde. Të bësh xhiron e pashallëkut tënd. Hamo! Trima, si jeni? Mund të shkosh dhe te ajo rrugica t'i përshëndesim, të shohim ata fermerë andej që bëjnë. Se si shumë... Do kafe, po që të bëj tani, duhet të bëhem pjesë e grupit. Mm. Do kafe tani, të sjellim kafe shpejt e shpejt? Ja se ta bën, ta bën kafen. Ta bën kafen Indriti. Indrit, na e bëj një kafe. Jo, mor se ja bëj unë. Banja ti tani. S'to të kashta. Mirë, usta. Shumë mirë, shumë mirë. Efendi, efendi. Shumë mirë i ndatë. Bujari i ri afër Mozës, ti i ri afër Lirit. Hajde, hajde, inshallah të shofim. Në fakt nuk është përplasje mes jush, është përplasje mes Mozës dhe Lirit tashmë. Shi, kur, Jo, kur, kur, Shohim kush do fitoj. Ka brand mirë, jam moll, deri tash. Çka i përshtypje që do fitoj Liri? Unë luajta gabim edhe unë luajta gabim tani dhe po përpiqem të rekuperoj. Ç'të bëj tani? Jane. Jeta, jeta, jeta është qef. Vallaj, dy kasa këtu do ja kisha vënë. Beja, dy bokse. Dy bokse këtu. Ha. Dëgjo, të lehtë është, kam pirë dy dhe kam hall. Shumë të lehtë, shumë të lehtë. Mos më kapi urthi. Po. Të lehtë. Jane. Jane. Çuni. I që ka mori nga gruni. Perandorin e fermës. Jane. Mund të marrësh dhe mua tani në, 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 në gjirin tënd? Ja të shohim si do të kesh bërë kafen. Doni ujë të freskët? Kjo gamor linjës apo? Më merr një ujë te te qafshtama të lutem, ujë i shëndetit. Gamor linjë është kjo? Si u katandisa kështu, he? Po kështu fillohet ajo. Vetit ja ki bo, vetit ja ki bo, ej. Vezët, pastaj një xhiro. Mm. Po sa mirë ku e çu. Më them bëj diçka. Po i fut karburantit, i çon bishti. Bëj diçka. Bëj diçka dhe unë bëra diçka. Ke bërë shumë çka. Veç ishalla nuk je vonë vini. Po e të paktën e mora kthesën. Kjo duhej bërë që ditën e parë, po. Po dhe. Hajde. Hajde. Gom. Rrotullohu pak. Mos e sabotoj. Kallxoj sa ka qef, sa unë e kum bërë stoja. Ka gjujt. Si lau Përplasje me zemër, ka se më gjujtër me gurë. Po. Cilla. Ka ka qef, po nuk ta thot, duhesh me ja ditë vet. Qi. Mari ka qef. Ju ka ka qef mu cill, mu Është cill. Zejmeni, Zejmeni i ri, Zejmeni i ri. Jepi një A, xhiro. mos i fol jepi shumë, një mos i xhiro. fol shumë, se Hajde, të qet. hajde. Se na kapi dielli, duke punuar. Hajde. Na kapi dielli duke punuar, o ti. U kënaq, u kënaq, Ua. u kënaq. Ha, Do kafe. ne nga rrugicat. U kënaq, u kënaq fare, u kënaq fare. Hajde Luti. Sa po e shijon Luti këtë? Hajde Luti. Më ço të takoj Klodin, andej nga Sarajet e veta. Luti. Teja Luti. S'ka gjë, s'ka gjë, ha. Por u kënaq ky, u kënaq. Kënaq, shkrija, i bë ka nevojë të eci kafsha. Ama shumë i moshë e madhe duhet jetë. Ja, be. Ky? Ky s'kishte dhëmbë. Ja të kontrollojmë edhe ushtrimet e Sonit. Se e kemi marrë për ushtrim, se e kemi marrë për ushtrime. Dili përpara, dili përpara që të eci më kollaj. Shiko sa qef ka, shiko sa qef. Po, po, ka qef, po do na filloj të vrapoj tani. Ec Luti!